turin e shkurtër ballkanike përmbylli në Bullgari, Kancelari Gjerman Olaf Scholz inkurajoi qeverinë e Sofjes të vulosë një marrëveshje me Maqedoninë e Veriut për të zhbllokuar procesin e zgjerimit të Bashkimit Europian. Berlini e ka shndërruar në prioritet të saj çështjen e antarësimit të shteteve të Ballkanit perëndimor në Unionin me 27 vende antare. Marrëdhëniet mes vendeve nuk mund të rregullohen me detyrim, ato duhet të ndërtohen së bashku nga shtetet e Ballkanit perëndimor, nga vendet fqinje. Kjo aplikohet sigurisht edhe për raportet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, natyrisht dhe për të gjithë Unionin. Gjëja më e mirë për të bërë është të arrihet një marrëveshje dhe të gjendet një zgjidhje që funksionon për të gjithë. Bindja ime është se kur të ndodhë, në një kohë të shkurtër, të gjithë do të kenë harruar se çfarë problemesh kishim dhe do të funksionojë shumë mirë. Përgjigja që mori nga kryeministri bullgar Kiril Petkov ishte kjo: Bullgaria ka tre prioritete kryesore dhe Bashkimi Europian duhet të jetë pjesë e garancisë për to për të ecur përpara. Së pari, të gjenden të gjitha opsionet përmes procesit evropian për përfshirjen e pakicës bullgare në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut për të mbrojtur të drejtat e bullgarëve atje. Gjithashtu, ne kemi qëndrimin ton për një kornizë zyrtare, fqinjësi të mirë dhe një traktat bashkëpunimi. Kancelari Gjerman vizitoj Sofjen si pjesë e një turneu dy ditor në rajon për para samitit të liderve BE Balkani përëndimor më 23 qershor. A ju ndalë më herët edhe në Shkup, ku theksoj se do të angazhohet për të zhbllokuar procesin e integrimit, nga heqja e vetos bulgare për Maqedoninë e Veriut, do të përfiton të edhe Shqipëria, pasi kjo do të mundëson të caktimin e një date për hapjen e kapituive të parë të aderimit në Bashkimin Europian. Ndërko në fillim të vizitës në Balkan, Kancelari Scholz u ndalë në Prishtinë dhe në Beograd, ku mesazhi kryesor për të dyja palët ishte që të uleshin në tryezën e negociatave dhe të gjenin një marrëveshje gjithë përfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve.